Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah'ın efendileri salavat ve selamet Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem yedirgoy. Disa fjallë vlezër motra rreth hadithi të pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem të cilin hadith mund të keq kuptojnë shumë vlezër, shumë motra. E veçanërisht edhe me rastin i cili ndodhi pra me vrasjen e Ferizaj, kulus fuqi plotin që të vdekurin Allahu ta më shiron, prej gjenetlive Allahu ta bënë. Varin e ti kopsht prej kopshtëve të gjenetit, Allahu t'ja bon. Lusë Allahu subhanahu wa ta'ala që me familjarët e ti në gjenet, Allahu t'i bashkon e ti takon. A është hadithi të cilën e nxjerrin Imam Buhariu dhe Muslimi se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kur dy musliman takohen me shpatët e tyre, pra takohen përballë njëri i tjetrit, me shpatët e tyre, pra të gatshëm edhe ai për ta mbytur njëri i tjetrin, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të dy në xhehenem. Pra të dy kur musliman takohen me shpatët dhe njëri e mbyt tjetrin, të dy ka thënë në xhehenem. I ka thënë sahabët ja Rasulullah, mirë vrasësi në xhehenem, po pse edhe i vrarëri në xhehenem? Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sepse edhe ai ishte i atij qëllimi dhe ai tentonte që ta mbyse, pra vrasësi, mirë po nuk i arriti qëllimin. Pra kur takohen dy musliman me të njëjtin qëllim, të përgatitur, të gatshët dhe luftojnë, tentojnë, mundohen ta mbysin njëri tjetrin, po pa pik dyshimi do t'i arrije njëri prej tyre. Do të raste ku të dy mund të mbyten, por në të shumtën e rasteve njëri e mbytet, tjetri mbetet i gjallë. Kur të dy takohen dhe të dy janë me të njëjtin qëllim dhe tentojnë njëri tjetrin që ta mbysin, të dy ka thënë në xhehenem. Prandaj mos të keq kuptohet hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam si mesazh ku qëllimi ishte thirrja e vëllezërve, thirrja e motrave, thirrja e muslimanëve në përgjithësi në zbutje të zemrave të tyre, sepse asëmlloki vrasjet janë shtuar dhe fatkeqësisht armiqësia po rritet e shtohet, e vllaznjëlloki do bësohet. Lusë Allahun subhanahu wa taala që zemrat Allahut të na izbuse. Lusë Allahun azhajal që Allahu në rrugën e tij të drejtë të na drejton, të na udhëzon dhe për gjenetlive Allahu të na bon dhe çdo asëmlëk Allahu të e largon. Wa akhir dawanen, elhamdulillahi rabbil alamin.